Deputeti i Partisë Demokratike Dashnor Sula përmes një komunikimi të drejtë për drejtë televiziv ka folur në lidhje me zbulimin e naftës në Shpirak dhe deklaratat e Ramës. Sula u shpreh se zbulimi i naftës do ishte një zhvillim shumë pozitiv për vendin, por ai shpreh dyshimet e tij duke thënë se vetë kompania Shell nuk ka lëshuar asnjë deklaratë lidhur me Shpiragun. Sipas tij, situata e vështirë politike e mazhorancës dhe zhvillimet me koncesionin e sterilizimit mund të ketë bërë që këta të fundit të lajmërojnë se është gjetur një burim nafte, sa ka që ai deklaron më tej se flitet se do të publikohet një listë e re me persona të shpallur non grata në Shqipëri, ku në mesin e tyre janë edhe emra të mëdhenj nga mazhoranca.